Pas kërkesave të shumta të ardhura gjatë panairit të punës zhvilluar nga tre kompanitë, Green Coast, Balfin Real Estate Hospitality dhe Mane TCI në qytetin e Vlorës, Green Coast Resort and Residences vjen sërish në këtë qytet përmes pjesëmarrjes në panairin Work and Study, duke dhënë kontributin e orientimin e studentëve drejt ardhmes. Të rinjtë pjesëmarrës gjatë gjithë ditës kanë pasur mundësi të njihen me resortin dhe me ofertat e shumta të pozicioneve të punës në të. Duke parë interesin e madh që zgjoi panairi datës 9 mars, zgjodhëm të bëhemi pjesë e Work and Study, duke ardhur edhe një herë më pranë studentëve në qytetin e Vlorës. Për të gjithë ata që nuk patën mundësi të vizitonin panairin e parë, ky panair ishte një alternativë tjetër për të gjithë. Green Coast Resort and Residences gjithnjë ka pasur dhe vijon të ketë në fokus të rinjtë dhe zhvillimin e tyre, duke i kushtuar një rëndësi të veçantë brezit të ri. Resorti ofron për të rinjtë hapësira të shumta me kushte pune dhe paga shumë të mira. Edhe ky panajër ka synuar të jetë një pikë takimi me shpejt punësimi për të interesuarit në pozicionet e shumta në Green Coast, ku informacioni ka ardhur i detajuar dhe të interesuarit kanë pasur mundësinë e aplikimit të menjëhershëm.